Qytetarët dëshpërohen kur nuk alternativë shprese, jo kur nuk vjen shpresa nga qeveria. Prandaj ata shpresën e gjejnë tek opozita. Kurse si njerëzit që besojnë te vlerat e saj, te historia e saj, dhe te ajo që ka një parti përfaqëson, nuk mund të dorëzohen. Dhe ne këtë bëm për një vit e gjysmë, pas agresionit, dhunës fizike dhe dhunës verbale që ushtruar mbi gjithë ata demokratë që rezistuan dhe nuk ndoqën rrugën e nongratës. Dhe u jam njëri prej tyre, dhe do të vazhdoj të mbetem njëri prej tyre deri në fund. Pikërisht kjo është arsyeja kryesore pse mora përgjegjësinë duke pranuar kandidimin tim për Tiranën. Por besoj se kjo ka qenë dhe arsyeja pse më kanë propozuar ata të cilët e morën këtë iniciativë. Unë nuk mund të pranoj dhe ne të gjithë nuk mund të pranojmë që Partia Demokratike e Djatha Shqiptare në tërësi të përfaqësohet nga një parti e majt apo nga partitë majta të kamufluara si Djatha, që gjatë gjithë historisë së tyre politike kanë bërë pazare në kurisë të demokratëve duke përfituar prej tyre. Unë nuk mund të pranoj që Djatha Shqiptare të përfaqësohet nga lëvizje politike të cilat janë në një izolim total ndërkombëtar, pra të udhëhequra nga persona të cilët janë izoluar madje më shumë se sa vetë Enver Hoxha gjatë regjimit komunist. Më shumë madje edhe Seramis Alia, sepse Seramis Alia në vitet 90, pakta në fund të viteve 80, fillim të viteve 90, ju dha mundësia për dalë nga Shqipëria dhe për takuar disa lider botëror. Shkoj në OKB, takoj Mitterrandin, shkoj në atë që sot një vetë si OSB në OSC në Austri. U nuk mund të pranoj që Djatha Shqiptare të përfaqësohet nga lëvizje politike cilat janë absolutisht të ezauruar në kohën për shkak të korupcionit tyre. Ky do të ishte një turp dhe fatkeqësi për të ardhmen e Partisë Demokratike dhe Djathës në Shqipëri. Vokacioni i saj, arsyeja se pse kjo forcë lindi, ishin pikërisht vlerat perëndimore dhe alianca historike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e kam këtu fjalën që për vitet 90. Vlerat cilat njerëz dhe politikanë të caktuar për interesat e tyre personale kërkojnë dishkelin, duke kthyer të Djathën shqiptare në një fole antiperëndimore në Shqipëri dhe për çudi, duke i dhënë gjithë vokacionin, gjithë hapësirën të majtës shqiptare, e cila me vështirësi ka ardhur në vite si pro-perëndimore. Formimi im, historia ime personale dhe familjare, janë të mbështetura natyrisht mbi vlerat perëndimore. Edhe orientimi shqiptar është i tillë, drejt perëndimit. Kush mendon ndryshe, nuk mendon se Shqipëria mund t'ja dalë pa leatë tanë perëndimor, nuk kërkon një tjetër, versesa shkatrimin e sartme saj, nëse mendon se vetëm duke mbështetur në forcat e veta, duke qenë të izoluar, do të mund që të ke fundit të integroj Shqipërinë në Evropë. Për këto arsye, i bëj thirrje të gjithë demokratëve të Tiranës, të gjithë atyre që kanë kontribuar që kjo forcë politike të rritet dhe të përfaqësoj vlerat më të mira perëndimore, të bëhemi bashkë në këtë rrugë apo në këtë rrugëtim të vështirë, por që ja vlen për të ardhmen e Tiranës dhe të gjithë Shqipërisë. Tirana sot vuan makuterin e pushtetit dhe të korupcionit. Është e qartë se Tirana është bërë pothuajse një qytet i pajetueshëm. Korupcioni po ja merr frymën çdo hapësirë njerëzore. Në qendër saj nuk është më njeriu me të gjitha dimensionet e saj e veta sociale, kulturore dhe ekonomike, por interesat e pushtetit për të pasuruar një grush të vogël njerëzish të lidhura ngushtë këta ose këto grupe me njëra tjetrën. Pa dyshim që Tirana nuk përbën asnjë standard për të konsideruar për kryeqytet evropian, pavarësisht fasadave mediatike që Erjon Velia dhe propaganda e tij mundohet të krijojë dhe të hedhë syve njerëzve. Por Tiranësit dhe të gjitha komunitetet që jetojnë këtu, pavarësisht se nga cila anë e Shqipërisë vijnë, e kanë të qartë situatën reale ku ndodhemi sot. Natyrisht, gjatë fushatës do të jemi qartë dhe i drejtë për drejtë në komunikimin me njerëzit. Pasi në fakt
Ky është edhe karakteri im, kjo është edhe fibra ime politike të ke fundit. Unë nuk di të jem ndryshe dhe nuk di të komunikoj ndryshe se sa duke më mbështetur të ke vërteta, të ke drejta dhe të ka jo që besoj. Gjatë ditëve në vazhdim do të bëjt të ditur gjithë vizionin dhe planin tim për Tiranën. Por sot mund të themi një gjë qytetarëve saj. Është një vizion qartësisht i djathtë, i cili bazohet te ndershmëria, te meritokracia dhe te vlerat më të mira njerëzore. Besoj se alternativa e Partisë Demokratike për Tiranën është e vetmja alternative djathtë. Dhe nëse nuk e besoni, ndiqeni me kujdes fushatën e kandidatëve të tjerë, çfarë përfaqësojnë kandidatët e tjerë dhe në cilat sigla dhe flamuj partish kandidojnë. Bindja ime është se Tirana, si një metropol, do të vazhdoj të mbijetoj vetëm duke respektuar tregun e lirë, duke shmangur deformimet e konkurencës e lirë dhe duke orientuar investime eficiente. Motoja ime është dhe do mbetet se Tirana nuk duhet të ketë investime kundër zhvillimit të saj, por duhet të ketë një zhvillim të qartë që ka nevojë për investime. Çka do të thotë se ky qytet nuk ka nevojë për çdo njeri me lek të lidhur ose jo me qeverin apo dhe me klanet forta të opozitës dhe që duhet pa tjetër të investoj ato se janë para dhe ka nevojë Shqipëria për këto para,